Një dokumentari vjetër në asil pami interesante nga jetë adurësit 104 vite me parë. Në për rrugët detare dhe toksore të kti qyteti, kanë shtektuar ndër ndërvite lutartë të ndryshëm, marinarë, diplomatë, aventurierë, artistë, shumë për të cilve kanë shkurë kujtime dhe kanë lëndhë piktura dhe foto mbrës me pami nga kjo qytet. Interesante që dokumentari Gjerman i viteve 1914, Në pamit e tje, dokumentari titulluar në për e dursit, si lë shumë interesante. A i tregon dërë të tjera se mekanizimi në portin e qytetit ishte në nivelin zero, pasë që që dhe vërehet nga pamit, transporti bëhe me qera dhe buaj po ashtu edhe nëpër rrugët qendrore të qytetit, kafshët e barrës dhe qerrët janë pjesë e jetës ekonomike, po kështu edhe tek tregu i drugëve të zjarrit. Varfria bie në sy të rastin e shpërndarjes karameleve për fëmijët e rom, në një nga lagjet e dikurshme. Megjithatë edhe në këtë mjedis zhvillohet arti i rrugës. Një çngjie që kërcen në ritmin e një orkestre me dy violina është një dritare e historisë artistike të shpirtit të këtyre banorëve. Dokumentari është dhe zgjat vetëm 2.5 minuta.